Meu irmão disse. Mirë mëngjesi të gjithëve. Mirë mëngjesi, juroj një ditë të bekuar dhe një javë të bekuar me praninë e Zotit. Në çdo hap, Zoti ju bekoft. Haleluja, Zot, Zot Perëndi. Atë ju në qiell, artë në qiell, u shenëtërof e mërit, artë mbretëria jote, u pa bëllëni të jetë në tokë si në qiell, bukë në përdiqme na jetë sot, në falë fajë tona, si që falë me fajtore ta. E jote ashtë mbretëria, lavdia, fuqia, për jetë, amen. Ti alfa dhe omega, ti e fillimi dhe mbarimi, ti e shenë ti kukës qëllore dhe gjithë rruzë të kësot. Në beko përëndi në të ditësot, në beko Zot, në beko në të qast përëndi, këtë moment përëndi, duan prezencën tënde Zot, dhe fryma jote Zot, jetë një mua përëndi, dhe fjellët e tua Zot në gojën tina. Zot përëndi, të falenderoj Zot për gjithë shkaj që ti bën Zot, falenderoj Zot për fjallën tënde Zot, për shërimin tënde Zot, dhe për shërimin tënde Zot. Të lutem përëndi, e ja fryma shenjt, e ja shpirti shenjt dhe mbush e shpirtin tim plot, në emër të Jezus Krishtit. Amen. Ju bekoj në emër të Jezus Krishtit gjithë e cilit. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Një ditë të bekuar ju uroj dhe një javë të bekuar plot surpriza nga Jezus Krishtit. Bekime. Uroj të keni kaluar një natë të qetë. Mirë mëngjes Manu Shaqe. Mirë mëngjes Olta. Mirë mëngjes Silva, mirë mëngjes Genti, mirë mëngjes Avde, mirë mëngjes Manu Shaqe, mirë mëngjes motor për ty dhe për të gjithë motrat e vëllezërit në Krist që dëgjojnë fjallën e Krishtit Jezu sot. Më beko o Perëndia ime, sot me prezencën tënde dhe me dashurin e paqen e Krishtit. Jezus, amen! Mirë mëngjesi Elsa, mirë mëngjesi Drita. Zoti ju bekoft të gjithëve dhe ju dhëmë paqen e ti, dashurin e ti dhe hirin e ti. Haleluja. Mirë mëngjes Valentina, motra ime, mirë mëngjes ime. Hiri dhe paqe e Zotit ju shoqëroft gjatë gjithë ditës. Ju bekoj në emrin e Jezus Krishtit. Shpall dashuri në ju. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. Herë të filloj me një psalm. Filloj me psalmin 6, 24, 25, 26. Zoti të bekoj dhe të të ruaj. Zoti t'ju bekoj dhe t'ju ruaj në çdo hap të jetës tuaj. Veri një Zotin për para, dhe mbrapa hapave të Zotit, esni dhe ju. Zoti të bëj që të shkërqej fityra e ti mi trupin tënë, dhe të tregoj i mbarë me ty. Amen, lavdia i qofta ti. Zoti të kthej fytyrën e ti mbi ty dhe të sjell paqen. Sa nevoj kemi për këtë paqen që të gjithë. Kemi shumë nevoj për paqen e Zotit. Dashurin e ti. Mirësin e ti. Dum prezencën e ti. Në çdo moment. Haleluja. Lavdi, lavdi emrin tënd. Mirë mëngjes Ardisa. Bekime dhe të, kalosh një ditë plot hirë dhe bekimet e Jezus Krishtit.
Haleluja, lavdi emrit të në Zot. Mirë më njësë, Amelia. Bekime dhe ty, dhe gjithë grupin që është në Jezus Krishti e Zot. Imi një kish e madhe, tashmi imi vërtit një kish e madhe dhe plot bekime. Zot i falë vetëm bekime, dashuri. Haleluja. Psalmi 113. Haleluja. Lëvdoni o shërbëtorët të Zotit, lëvdoni emrin e Zotit, qoftë i bekuar emri Zotit ton dhe për jetë. Nga lindja e diellit deri në perëndim të ti, lëvdoft emrin e Zotit. Nga lindja deri në perëndim gjithse cili të lëvdoj emrin e Jezus Krishtit, emrin e Zotit ton. Faleminderit Perëndim. Mirëmëngjes Aurela, mirë se erdhe. Mirëmëngjes motra ime e bekuar. Zoti shkërqen mbi tërë kombet. Lavdia e tij ndodhet për mbi qiejt. Kush i përngjan Zotit Perëndi? Perëndisë ton që banon në vënde shumë të larta. Haleluja, Zot. Kush ullet për të parë gjëra që ndodhin në qije dhe mbi tokë? Asnjë, kush ullet? Përveç Zotit, Jezus Krishti. A ingre të mirin nga pluhuri dhe nevojtarin nga plerat. A ingre nevojtarin nga plerat për ta bërë të ulet me princat e popullit të ti. Haleluja, lavdi emrit tënd Zot, që ti Zot na ngritë nga plerat Perëndi dhe na ul me princat e jotja është mbretëria Zot. A i bën që gruaja shtert të banoj në familje si nën e lumtur e fëmijëve. Amen. Amen, Zot. Ty të qoftë lavdia, mbretëria, pushteti, Zot. Haleluja. Haleluja. Haleluja, lavdi emrit tën, Zot. Isaia 6:4. Kërkesë për ndërhyrjen e Perëndisë. O, sikur të shqyeje qiejt dhe të zbrisje, para teje do të tundeshin malet. Ashtu si zjarri djeg degët e thata, ashtu si zjarri e bën ujin të vloj, zbrit për t'ia lënë të njohur emrin tënd kundërshtarve, të tu dhe të bësh kombet të dridhem para teje. Kur bëri gjëra të tmerrshme që nuk i prisnim, të zbrisni dhe malet u tundon në praninë tënde. Aleluja, lavdi emrit tënd Zot. Nga koha e lashta, askush nuk ishte dëgjuar kur, asnjë vesh nuk ishte dëgjuar dhe asnjë sy nuk ishte parë ndonjë. Na falë. Nga koha e lashtë, askush nuk ishte dëgjuar kur, asnjë vesh nuk ishte dëgjuar dhe asnjë sy nuk ishte parë asnjë perëndi tjetër veç teje që veproi për atë që ka shpreh tek ti. Që ka shpresë këtë, falë. Ti i del para ti që kënaqet në zbatimin e drejtësisë dhe kujtohet për ty në rrugët e tua. Ja, ti je zemëruar sepse nuk kemi vazhduar gjatë dhe kemi nevojë të shpëtohemi. Haleluja, lavdi emrit tënd Perëndia ime i shenjtë. Përshëndetje Gjevaire, përshëndetje.
me mëngjesin. Jemi të gjithë si një gjë e papastër, dhe të gjithë veprat tona të drejtësisë janë si një rrobë e ndotur. Po fishkemi të gjithë si një gjethe dhe pa udhësit tona na çojnë larg si era. Nuk ka më njeri që të theras emrin tënë, që të lëviz për të kapur pas teje, sepse ti ke fshihur fytyrën tënde dhe ti na lë të tretemi në pushtetin e pa udhësive tona. Lavdi e më thënë Zot. Me gjitha të, o Zot, ti e ati ynë, ne jemi argjila dhe ti e ai që na jep formën. Në të gjithë, jemi veprat e duarve të tua. Mos u zemëro, mos u zemëro tepër, o Zot, dhe mos kujto pa usit për jetë. Ja, shiko, të lutemi, ne të gjithë i jemi populli yt. Qytetet e tua të shenjta janë bërë një shkretëtir, shkretëtirën e Sionit. Është bërë një shkretëtir e Jeruzalemit, një shkatërim. Është Jeruzalemit një shkretim. Lavdi emrin tënd, Zot, lavdi emrin tënd, Perëndin. Kur Zoti na flet, ai na jep kohë për të dalluar dhe ndenjur dhe për të ndjekur me zell fjalën e tij dhe për ta kërkuar atë kur dhe ne prismat për konfirmim, kuptimin më të mirë ose udhëzimin të mëtejshme, por mbi të gjitha Perëndia na shoqëron me paqen. Shalom e ti. Mirdita, mirdita motër prengë, mirdita meto, mirdita që vajre. Satani përpiqet të nënzis, të përgjigjemi fjalve të ti pa marë ko për t'i daluar. A i shpesh do përpiqet të bëj që ne të udhëhequr nga situata të reagojmë, a shpet sa nuk kemi ko për të daluar nga umbol fara. Ne shumë është përfshihemi, për një fjalë në nxefemi, për një fjalë në shpërthejmë. Dhe Zoti thot, prit, prit dhe mos shpërthejmë. Për të daluar, thot, për të daluar nga umbol fara, nga erdi kjo fjalë. Ne duhet të bëjmë dallimet. Urgjenca për të treguar në çdo situatë ndihen ndesh me paqen e Perëndisë. Urgjenca për të reaguar në çdo situatë ndihen ndesh me paqen e Perëndisë. Nuk duhet të jemi urgjencë për çdo fjalë. Duhet të matemi. Duhet të bëjmë pauzë. Të reflektojmë, kur të flasim fjalën, ajo të ketë vlerën e vetë, në fjalën me anë të Zotit, me fjalën e Zotit, në gojën tonë të jetë Zotit. Pranda, ju kudo ti duhet të kesh një përgjigje dhe duhet të reagosh, ose kudo duhet të kesh një vend. Sepse ju kudo ne kemi vendin për të folur pa pushim. Jo gjithmonë e duhet të japim opinionin tonë. Kjo nuk është nga Zoti. Të dish të presësh, të dish mos të japësh gjykimin tënd. Do të thotë të ruash veten në kufit e paqes që Perëndia të ka dhuruar. Zoti na e ka dhuruar paqen,
Ne ka dhuruar. Çdo gjë e kemi dhurat. Nuk është me lek. Paqja e Zotit nuk është me lek. Thjesht kërkoheni dhe e merrni. Kërko, thot Zotit, çdo gjë e keni falas. Nuk është nevoja t'i japësh lek për paqen. Kudo që të shkosh, nuk ka paqe me lek. Dhe ne këta të gjithë e dim. Mos e duni botën, as gjërat që janë në botë, në qoftë se, ndo kush, do botën, dashuria e atit nuk është në të, sepse gjithçka që është në botë, lakmia e mishit, lakmia e syve dhe krenaria e jetës nuk vjen nga ati, por nga bota. Mateo 6:26. Së fundi, dije që Zoti kujdeset për ty dhe do dhe të do më shumë sa mund ta kuptosh. Zoti na do më shumë sa ne atë e kuptojmë. Ne nuk arim do ta kuptojmë Zotin 100% se jemi të pavëmendshëm. Në momentin që ne e kuptojmë Zotin 100%, Zoti është në prani në çdo shpirt, në çdo trup. Pavarësisht asaj që jeta të hedh, Zoti kur nuk do të bëj, dhe nuk do të lër, dhe nuk do të braktis. Jeta ndryshon, por Zoti kur? Kur nuk ndryshon dhe as dëshira e ti për ne. Prandaj, mbro mend këtë. Prandaj, mbaje mend këtë. Plani i Zotit mund të mos jetë gjithmonë i qartë, por është gjithmonë më i mirë se sa mund të kërkosh ose imagjinosh. Dhe kur vetë, dhe kur vërtet e dim dhe e besojmë atë, gati për gjithçka. Vini re, zujt e qelit, ata nuk mbjellin, nuk korin dhe nuk mbledhin në hambare. Me gjitha të, ati juaj qelor, i ushqen. A i nuk vleni ju, a nuk vleni ju më tepër se sa ata? Është shumë e vërtet. Zojt nuk ka nevoj të punojnë aq shumë. Çdo gjë e gjen gati. Zoti na përdor ne, që zojt i kemë gjërat gati. Sepse ne punojmë arat, ne mbjellim, dhe zojt do hanë. Është jeta zinxhir që Zoti e ka krijuar. Të ushqemi ne, të ushqen dhe kafshët, të ushqen dhe shpendët. Zot ty të qoftë lavdia mbretëria, Zot. Faleminderit, Zot, për bekimet e tua, Zot. Haleluja. Haleluja, Zot. Na bëj, Zot, të përdorur, Zot, në ty, Zot, i imi shendje ti. Lutja është gjëja më kryesore. Zoti na ka premtuar. Mbahu në dorën time, se unë do të kaloj në anën tjetër, fitimtar. Zoti na ka premtuar. Mbahu në dorën time, se do të çliroj. Mbahu në dorën time, se do të bekoj. Mbahu në dorën time, se do të ndihmoj. Mbahu në dorën time, se do të shëroj. Mbahu në dorën time, se unë do të ushqej me fjalën e jetës. Ushqimi më i mirë është fjala e jetës së Zotit. Haleluja, Zot. Të kalosh çdo stuhi që djalli e përgatit për ty. Mbahu në dorën time, se do të jesh koka dhe jo bishte. Zoti gjithmonë ne na ngre. Do jesh koka dhe jo bishte. Do jesh gjithmonë e para për Zotin.
asnjëherë fundi. Amen. Thjesht mbaju fort në dorën e ti. Është një dorë që nuk të lëshon. Amen. Zoti nuk na lëshon kur nga dora e ti. A ti qoftë lavdia, mbretëria, pushtetin, në jetë ti edhe në shekuj të shekujve. Amen. Sot herën dhe. Efesianëve 5:2. Edhe ishin në dashurin, sikurse edhe Krishti na ishte, dhe dha veten e tij për ne. Si ofertë e frikimit të Perëndis. Si një parfum të mirë. Amen. Amen. Shikojmë edhe me psalmin 103:6. Beku shpirti im Zotin, dhe të gjitha ato që janë tek unë, të bekojnë emrin e ti të shenjtë. Beku shpirti im Zotin, dhe mos haro asnjë nga të mirat që ka bërë. A i falë të gjitha pa udhësit e tua, dhe shëron të gjitha së mundit e tua, shpengon jetën tënde nga shkatërimi dhe kurorzon me mirësin dhe dëmshurin a i ngop me të mira gojën tënde dhe të bën të ri në shpirë, si shqiponja. Zoti vepron me drejtësi dhe mbron çështjen e të shtypurve. Amen, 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 lavdi e me tënë sot. Unë shpasot se Jezus Krishti si pas Galatasve 1:13, ku është shkruar, Krishti na shpengoi nga mallkimet e ligjit, sepse u bë mallkim për ne, kështu çdo faje dhe mëkat i familjes që është trashëguar tek unë sot në fuqin dhe autoritetin e Jezusit e urdhëroj të ndërpritet për shkak se tek Galatasve 2:20 është shkruar, unë u kryqëzova bashkë me Krishtin dhe nuk roj ma unë, por Krishti ronë në mua. Dhe ajo jetë që tani jetoj në mish, e jetoj në besim e birit të Perëndis, që më deshi dhe dha veten për mua. Unë jam në një pozicion që kam forcë dhe autoritet, prandaj unë urdhëroj çdo frymë dobësie në mua, çdo frymë irritimi, çdo frymë refuzimi. Të gjithë ne këtë e kemi në dorë. Çdo frymë zemërimi, çdo frymë reumatizme, çdo frymë kancerogjene, çdo frymë qelbëzimi, çdo frymë që kemi në për trupat tona tani, në emër të Jezus Krishtit, të gjithë ne si që jemi, i largojmë, e që fuqizojmë të këtë që kemi në trupa tonë. Çdo frymë infeksioni, çdo frymë mundimi, çdo frymë kalbësimi në shpirtrat tona, çdo frymë çoroditëse, shporu nga mua dhe nga familja ime, shporu, shporu nga familja ime, asnjë sëmundje nuk dua në trupat tanë. Shporini, keni të drejtë, Zoti na ka dhënë autoritetin dhe drejtësinë që ne duhet të shporim tonë nga trupat tanë. Lavdia i qoftë vetëm Zotit tanë. Çdo frymë vdekje, çdo frymë vdekje e shkaktuar nga problemet të shumta që ne mirë në njerëzim i kemi, ne i shpallim ato të pavlefshme. Shpallin në për trupat tuaja, në për familje tuaja, shpallini që këto frymra të zhduken, të mos kenë më autoritet në trupat tuaj. I qoftë lavdia
në jetë të jetën, në shekuj të shekuj. Çdo frym, ose problem me shëndetin, apo nga aksidentet, apo dukurit natyrore, çdo frym, mbjellje e sill çdo parafroni të Perëndis dhe urdhëroj të bëhet stol i këmbëve të Jezus Krishtit. Çdo frym të errësirës nuk keni në më vend në jetën time, fëmijët e mi dhe pasardhësve të mi. Pasardhësve më pas. Zoti im u gëzhdua për mëkatet dhe sëmundjet e mia, për mëkatet dhe sëmundjet e tua. Zoti u gëzhdua për mëkatet tona, për sëmundjet tona. Çdo sëmundje, çojeni në kryq, gëzhdojeni në kryq, aty ku Zoti i ka marrë të gjitha sëmundjet tona. Çdo sëmundje, çojeni Zotit përpara. Zoti është ai që i ka marrë në kryq me vete. Haleluja, Zot. Zoti im u gëzhdua për mëkatet dhe sëmundjet e mia, që unë sot të shtirojmë, të shërojmë në emrin e Jezus Krishtit. Një fjalë e Jezus Krishtit të shëron, të shtiron, të bekon. Zot, ty qoftë lavdia mbretëria, Zot. E jotja është mbretëria, lavdia, fuqia. Haleluja, Perëndia imi shenjtë. Shporeni satanin nga shpit tuaja, shporeni satanin nga zemrat tuaja, shporeni satanin nga trupi juaj, shporeni në emrin e Jezus Krishtit. Unë nuk bëj kompromis me djallin, por i them, shporu nga mua, shporu nga familia ime, shporu nga burim, shporu nga djallim, shporu nga vajza ime, shporu nga njerëzit e mi, shporu nga prindrit e mi, shporu nga dhëndrim, shporu nga vlezrit, nga motrat, nga niprat, nga mbesat e stërnipi e stërmbesa. Në emër të Jezus Krishtit, unë i them satanit, shporu, ti nuk e jetë ma në trupat tona. Në emër të Jezus Krishtit, satan, shporu nga fisi im. Në emër të Jezus Krishtit, shporu satan nga shtëpia ime. Në emër të Jezus Krishtit, shporu satan nga lagja ime. Në emër të Jezus Krishtit, shporu satan nga qyteti ku unë jetoj. Në emër të Jezus Krishtit, shporu satan. E keni të gjithë lejen për ta bërë këtë fjalë. Zoti na ka dhënë të gjithë autoritetin. Këtë mos e haroni. Lavdia i qoftë Jezus Krishti, Perëndis, shpirtit tonë të shenjtë, që ne e adhurojmë pa fund. Shporeni pa fund, mos u lodhni duke thënë dy fjalë, satan shporu. Po mos e satan shporu të ashi se unë jam lodhur me të, ja, merë autoritetin gjithmonë. Në emër të Jezus Krishtit, shporu satan nga shpia ime. Mirë një autoritetin e Zotit. Zotin a i ka dhënë të gjitha të drejta. Zotin a ka dhënë librin e jetës. Fjallën e gjallë e keni vetëm në Bibël. I keni të gjitha atje, vetëm zbatoni ato që janë shkruajtur në Bibël. Nuk është nevoja të fantazojmë shumë vetë. Po janë në Bibël të gjitha. Thjesht lexojini. Dhe veri në përdorim. Mos e thoni gjërat me veten tuaj, po thojini fjalët sa veshi juaj ta dëgjoj. Në qoftë se jeni të rrethuar me njerëz, sa veshi juaj ta dëgjoj. Thuheni, thuheni me Zot të lartë, thuheni me Zot të lartë, sepse satani sa dëgjon emrin Jezus Krisht nuk di ku të futet. Merë aratin.
gjithmonë ngrejoni dhe thuheni, shporur Satan në emrin e Jezus Krishtit nga mua, shporur Satan nga familia, nga shtëpia, nga njerëzit që ju rrethojnë. Sepse është gati atje, thot ai, më dashkan mua, më pranuan në shtëpi, që kam shumë mirë në këtë shtëpi, edhe po bëj çik atë turlin që kam qef ta bëj si gjithmonë. Por Zoti nuk e lejon. Nuk e lejon në ju dhe në familjet tuaja. Shpallni Zotin. Shpalleni kudo që jeni. Haleluja, lavdi emrit të Zotit. Shpallni Zotin me Zot të lartë. Mos keni turp për asnjë gjë. Mos keni turp të thoni Jezus Krishti është Zot. Të gjithë e dinë që Jezus Krishti është Zot. Po nuk e kuptoj këtë pjesë. Edhe duan ta pranojnë, edhe nuk duan ta pranojnë. Të gjithë rasin Zot, Zot, sidomos kur kanë shumë keq. Sidomos kur kanë shumë keq, o Zot, ku je? Po nuk e kuptoj që Zot le kanë përpara, non-stop. Ai prit ta hapë zemrën ti dhe ta pranosh me zemrën. Hapni zemrën, hapni zemrën. Është shumë e thjeshtë. Nuk është shumë largë Zotit që ti do të rrezësh, o, oh, ku je, o, oh, Zot, hajtë rri këtu. E kini për para Zotit. Bekohuni me Zotit. A ishtë vetëm bekim. Është vetëm bekim. Bekohuni, bekohuni. Zotit vetëm bekon, shëron, shliron, gjdo shpirt të ngarkuar, gjdo shpirt të sëmurë. Çdo shpirt të me mëkate plot, pastroheni, pastroheni plurin, plurin që po mbyt, mbyt trupa ton, syt ton, zemrën ton, shpirtin ton. Pastroni trupat. Sa mirë hap syt në mëngjes, ti kërkon të hash e të pish. 2 sekonda me Zotin, 2 sekonda me Zotin. Zot faleminderit që ti më sjove. Zot se Zot, unë s'kisha vënë orën në zile fare. Ishte Zoti që më sjove. Zot faleminderit, ty të qof labdia, mbretëria, pushtete. Kërkojni gjërat me zemër dhe Zotin e kini aty. Po, Silvia, shporu Satan nga shpia e të gjithë, shporu Satan në emër të Jezus Krishtit. Shporu Satan, e jotja është mbretëria, labdia, fuqia, Zot. Të duam, Zot, në çdo moment, në çdo sekund, Perëndi. Ti e mbrojtja jonë. Shpall gjakun e Jezus Krishtit, mbrojtje për gjithë se cilën. Mbrojtje, Zot. Mbrojtje, Perëndi. Mbrojtjen e duam vetëm nga ty, Zot. Haleluja, Zot. Haleluja, lavdi emrit tënë, Zot. Lavdi, lavdi emrit tënë. Mirë një Zotin për para. Mirë Zotin të pare, në çdo hap, Zot, unë dua të hetë në hapat e tua, Zot. Ti para, Zot, unë mrapa. Dua hapat e tua, Perëndi. Unë do hetë në hapat e tua. Të lutem, Zot, mos më braktis. Dhe juve çdo ditë do jeni në hapat e Zotit. Haleluja, lapti Zotit, që na ka dhënë këtë pushtet që ne ta përdorim. Është shumë e kollajshme, thjesht duhet ta përdorim. Fjalët që lexoni, përdorini. Sepse Zoti i ka dhënë ato fjalë që ne ti përdorim. A ti qoftë lavdia, mbretëria, pushteti në jetë i edhe në shekuj të shekujve. Haleluja. Po, motër Arta, motër e bekuar, të lutem lutë që Zotit të më përdori aty ku ai ka plan, dua të bëjmë bia e Perëndis, motër 100%, por ulem për para te jo, Zot. Amen. Amen, motër.
Zoti të përdor për lavdin e vetë. A ti qof lavdia, mbretëria, pushtetin. Falemderit, Zot, për gjithë shka, Zot, që ti ban. E ju t'ja është mbretëria, lavdia, fuqia. Po, prene, unë do të eci në hapat e Jezus Krishtit. Zoti të bekot fort, motër. Ju bekot Zoti fort në çdo hap që bëni. Bekot juve familje tuaja. Haleluja, ati qof lavdia, mbretëria, pushtetin. Hiri dhe paqja e Zotit, qof mbi ju. Dashuria, mirësia e Zotit, qof mbi ju. Haleluja. Adelina, të lutem, luto që djali të më filloj punë. Po, motor, dhe për djalin ton, unë do luta, lavdia i qoftë atit. Zot Perëndi, vim para te, Zot, për këtë motor Perëndi, që djali saj, Zot, kërkon punë. Ti, Zot, jepi shëndet, Perëndi, jepi paqen tënde, Zot, jepi paqe, Perëndi, dhe punë, Zot. Ti, Zot, ke punë sa të duar, Zot, grisë qije, Zot, dhe der bekimet, Zot. Ti ke punë të reja, Perëndi, ti ke ide të reja, Zot, të lutem, Zot. Shpall për të djalë, Perëndi, punë, Zot. Punë, Zot, vetëm ti gjen. Një punë, Zot, të rehatshme, jo shumë të lodhshme, Zot, dhe me pagesë shumë të mirë. Në emër të Jezus Krishtit. Amen. Lati është e Jezus Krishtit. Amen. Amen. Lavdia është e Jezus Krishtit. Ka vetëm një mënyrë për ta larguar djalin nga jeta jote. Dhe ajo është në dorë të Zotit. Ajo është në dorën tënde. Thuaj, ik tani, mjaft në emrin e Jezus Krishtit. Dhe ai do të largohet. E kuptoni? Sot beko vajzën time të bëhet mirë se ka temperaturë familjen time dhe punën dashuri dhe financat në beko Zot. Po, motër Amelia, mund të lutem tani edhe për të. Zot Perëndi, vi para te, Perëndi, para fronit tënë, Perëndi, pas jo të motër Amelian, Zot, ajo ka vajzën të sëmur me temperaturë, Perëndi, jeti, Perëndi, që hejtë gjithë shka, Zot. Zot, si jetë para te, Perëndi, këtë fëmi, Perëndi, është krijesa jote, Zot, është krijesa jote, Perëndi, dhe këto sëmundje për të temperaturat që janë, Zot, unë i lidhë, Perëndi, dhe i hedhë në liçenin e zjarit, në emër të Jezus Krishtit. Këtu si edhe një pjentim, Perëndi, ka pas temperaturë sot në mëngjes, Perëndi, unë e lito temperatura, Zot, dhe nuk kanë jetë ma. Në emër të Jezus Krishtit, shpall shërim në trupat e tyre. Shpall financa të bekuara, shpall punë të bekuara për ta. Shpall gjithçka e mirë që është nga ty, Zot, bëhet vullneti yt, Perëndi, në emër të Jezus Krishtit. Amen. Lavdi emrit tënd, Zot. Lavdi emrit tënd, Perëndi. E jotja është mbretëria, lavdia, fuqia. Haleluja, Zot. Haleluja. Një lutje për djalin tim dhe gjan një punë. Jezus të bekoj. Amen. Djalin për punë, po, prena. Zot Perëndi. Më falni për pamje. Sjedhim para te, Perëndi, dhe djalin e prenës, Perëndi, dhe e kërkona e motor për punë, Perëndi. Të lutem, Perëndi, unë sjedh para fronit tënd, Zot. Gjunjëzojmë para fronit tënd, Perëndi. Je ti ai, Zot, që jep zgjidhje për gjithë shka, Perëndi. Ne presim zgjidhjen tënde, Zot. Se ne vetë nuk zgjidhim dot asi gjë, Zot. Të lutem, Perëndi. Bëj, Zot, që ky fëmijë, Zot, të filloj punë, Perëndi. Me i punë të mirë, Perëndi. Ti, Zot, hap qiejt, Zot. Hap qiejt, Perëndi.
Der bekime, Zot, në këtë familje, Perëndi. Der dashuri, Zot. Të lutem, Perëndi. Punë, shëndet, financa të bekuara, Zot. Der bekimet e tua, Zot. Ne po t'i kërkojmë, Zot. Vim para te, Perëndi, dhe po të kërkojmë, Perëndi. Ti vetë ke thënë, Zot, kërkoni dhe do ju jepet. Trokisni dhe do hapet. Të lutem, Perëndi, ne po trokasim, Zot, për punë, Zot. Për financa të bekuara, Zot. Vetëm ti, Zot, mund të bësh të gjë dhe as kusht tjetër. Në emër të Jezus Krishtit. Amen. Lapti emër të në Zot. Atëherë, si që thamë, në emër të Jezus Krishtit shpolë Satan. Ka vetëm një mënyrë për ta lërguar djallin nga jeta jote, dhe ajo është në dorën tënde. Thuaj ik tani mjaft me emrin e Jezus Krishtit, dhe ai do të largohet. Çdo gjë nuk ikën nga emri jotë, ose po ti po thua, unë të urdhrova ik tashi se më lodhe. Nuk ka për të ikur, për kundrazi e ke aty. Po në emër të Jezus Krishtit, largohu, shporu, dhe Satani atëherë do ik. Atëherë do ik. Ti dhe unë nuk kemi forcë. Ti dhe unë jemi njësoj. Ne, kur përdorim emrin e Jezus Krishtit, atëhere, gjërat ndodhin. Atëhere, Satani zhduket, shporet. Jo në emrin tënd. Në emrin tënd, në emrin tim, nuk bëhet gjë. Ne na ka dhënë Zoti fuqi e ti të përdorim emrin e ti. Ose po të shkosh në Shqipëri, po të përmëndësh emrin e filani dhe i tjetë të mbaron punë. Zoti nuk ka kompromis. Nuk mund të thuash, e, baje këtë gjë se të mund. Ja. Por çdo gjë duhet të thuash në emrin e Jezus Krishtet. Shporo. Dash Zoti të bëhet kjo gjë. Dash Zoti të bëhet ajo gjë. Bullneti i Zotit. Qoftë në këtë gjë. Vullneti i Zotit qoftë në punën që ne po kërkojmë. Vullneti i Zotit qoftë në sëmundjet që ne kërkojmë shërim. Qoftë vullneti i Zotit për gjithçka që ne bëjmë. Atij qoftë lavdia, mbretëria, pushteti. Duhet vullneti i Zotit. Dashtë Zotin. Atij qoftë lavdia, mbretëria, pushteti në jetë edhe në shekuj të shekujve. Psalmi 7, Psalmi 34, vargu 7, 8 dhe 9. Recetër të sashtë të të është vërtet bekim. Angjëlli i Zotit zë vend rreth atyre që kanë frikë prej tij dhe i çliron. Provojeni dhe shihni, sa i mirë është Zoti. Luma i njeri që gjen stre tek ai. Amen. Kini frikë nga Zoti, ju shenjtorët e tij. Sepse asgjë nuk u mungon atyri që kanë frikë prej ti. Të gjithë na që kemi frikë në Zotit, asgjë nuk do na mungoj. Zoti vetë thot te Psalmi 34, vargu 7, 8 dhe 9. Të bëj vullneti Zotit dhe po keni frikën e Zotit, gjithçka bëhet.
Të përkuar vlezër dhe motra në Krisht, besoni në Zot dhe fuqinë e Tij. Zoti ka një fuqi të pa limit, pa kufi. Pa limit, pa kufi ka vetëm Zoti fuqin, askush tjetër. Dhe ky është Zoti jonë Jezus Krishti. Është ke Isaia 43:11. Unë jam Zoti, unë jam Zoti, dhe përveç meje nuk ka shpëtimtar tjetër. Kështu thot Zoti. Unë jam Zoti, dhe përveç meje nuk ka shpëtimtar tjetër. E thot shumë qartë. Shpëtimtar tjetër nuk ka përveç Jezus Krishti. Jezus Krishti. Halleluja, lavdi e emrit tënd. Qëndroni në Zotin, qëndroni në bekimet e Tij. Trashëgimia, më e mirë që një prind mund t'i japë fëmijës së tij është Jezusi. Të gjithë ne prindrit mundohemi të punojmë shumë, dhe fëmijët i kemi mësuar për një trashëgimi materiale. Një trashëgimi shtëpi, toka, pare. Dhe gabimi jonë i vetëm është sepse nuk i kemi njohur Zotin më përpara. Dhe të thoshim fëmijës, shif Zotin, kjo është pasuria më e madhe që t'i jap. Sepse fëmijës sa do që je pasuri, prindërët i vjen pasuri, ata prapë do kërkojnë. Ata prapë do kërkojnë. Nuk din të vlerësojnë. Të gjithë punën që ti bën. Gjithë shka që ti bën, bën për fëmijën, sepse ne kemi këtë, bëjmë për fëmijën. Ndoshta jemi çik egoist, ndoshta e bëjmë për vete, dhe themi bëjmë për fëmijën. Nuk e di këtë pjesë. Sepse gjithmonë ne prindrit themi, e dua për fëmijën këtë gjë. E bëj për fëmijën atë gjë, e bëj për fëmijën këtë, fëmijët e mi të kenë këtë, të kenë atë. Por ne do ishte më mirë të japim Jezus Krishtin. Të japim Zotin. Të gjithë e dim që ne do desim dhe asnjë gjë nuk do marrim nga gjërat materiale. Po të gjithë akoma punojmë, e kërkojmë. Lodhje pa fund dhe kënaqësi pa fund nuk marrim. Prap jemi me boshllëqe. Sepse jemi të gjithë lakmia e mishit nuk pas ka të ngopur. Të gjithë ne punojmë, të gjithë e bëjmë çika të për fëmijët, por e shikoj që ne pas kemi më shumë për veten. Kurse sebepin e gjejmë për fëmijë. Është një sebep kjo për ta gjetur ndoshta. Ndoshta e kam gabim, por kështu e mendoj. Që neve më shumë punojmë për vete, të ngopim syrin ton, mendjen ton, trupin ton. Nuk duam të na mungojë asgjë, sepse Zoti na e ka dhënë ta shijojmë gjithçka. Por duhet të vim Zotin të parën. Që ta ndjejmë atë ngopje. Ngupin që ne Zoti do na jap. Pa Zoti nuk do ngopemi kur. Është Zoti që mbush çdo poshllok të gjithë secilit. Sepse ne punojmë, do lëm trashëgimi i them fëmijës gjërat materiale. Por ne duhet më parë t'i japim Zotin. Zoti është trashëgimia më e mirë që një prind mund t'i japë fëmijës është Jezus Krishti. Në fakt, unë e kam bërë dhe me një zemër, kërë Zotë. Zemra ime brënda ka Zotë. Trupi im brënda ka Zotë. Shpirti im brënda ka Zotë. Është Jezus Krishti.
Ai është i pari, është i pari në jetën time. Unë kam vënë Jezus Krishtin të pari në jetën time. Pastaj vinë të tjerat me radhë. Virin i Zotin, Jezus Krisht për para. Në çdo gjë. Është Jezusi, pastaj vjen puri, vjen fëmijët, vjen të gjithë me radhë. Ndoshta një të thotë, po ç'është kjo që bure buri? Normale se unë me atë burë bëra fëmijët. Po, motër Aurela, lutëm, pak për kunatën time intera, për shto frimë së mundje në të largohet tani në emrin e Jezus Krishtit. Po, do lutën të shimë për motër intera. Zot Perëndi, vi para teje, Zot, dhe si edhe motërin tërën, Zot, kjo është kunata e Elës, Perëndi, ti e një, Perëndi, gjithë se cilin e nga një, Zot. Ti, sepse ne jemi krijesat e tua, Zot, të gjithë ne, Perëndi, jemi krijesat e tua dhe ti e nga një, një për një, Zot, ti e nga një, Zot, shpirtërin, nga një zemrën, Zot. Hapje motërën e tërës, Perëndi, hap zemrën e saj, Zot, falë dashurinë të, Zot. Falë dashuri Perëndi. Të gjithë frimrat që futen ke entera, unë i lidh tani, i lidh tash në emër të Jezus Krishtit. Në emër të Jezus Krishtit, unë i lidh të frimra dhe i hedh ke liçeni zjarrit tani dhe entera të shlirohet nga çdo frim, nga çdo frim satanike që është futur ke ajo. Unë tani i them largohoni, shporuni nga trupi i enterës, në emër të Jezus Krishtit. Shpallën tërën, të çliruar, të shëruar, të kuruar, çdo që lidh të trupit të saj, në emër të Jezus Krishtit. Amen. Lavdi emrit të në Zot, për ty Perëndi bëhet gjithçka, në emrin të në bëhet gjithçka Zot. Falemderi Zot për gjithçka Zot. Haleluja, lavdi emrit të në Zot. Përshëndetje, motër kefsere, përshëndetje. Zotit të bekoj, ju bekoj Zotit të gjithve, të gjithve, të gjithve. Shpall bekime në ju, në emrin e Jezus Krishtit. Shpall bekime në ju. Zotit qelit, të falenderoj për këtë kohë. Dhe prania jote dhe prezenca jote të jetë tani në këtë moment, unë them amen. Në moment jetë dhe në ju, bekuar qofshit të gjithë. Zotim, eja frim, frim e shenjt, eja shpirti shenjt dhe mbush shpirtin tim plot me dashurin tënë dhe Zot. Fjalet e tua, ti je në gojën ti me Zot, të lutem Perëndi. Të lutem Perëndi, vetëm fjalët e tua Zot gojën time. Zoti Jezus Krisht, Zoti im i dashur, të lutem Zot, na beko dhe na mbro Zot. Na beko Zot, na beko fëmijët Perëndi, ne jemi fëmijët e tu Perëndi. Me një thjeshtësi zemre të përulur Zot, lutem Zot që të bëhemi të prekshëm Zot nga çdo sulmet e liga Zot, të djallit dhe të çdo shpirti tjetër Zot, djallëzor që mund të na torturoj, të lutem Zot, na beko Zot, dhe mos lejo Perëndi asë një loj fryme, torturuse Zot në ne, në trupa tona Perëndi, asë një trup djadzort mos ty keni Perëndi, të shporet Zot, të shporet Perëndia ime i shenjt, shpoto Zot, shpoto shpirta ton Zot, qofshim Zot, besnik në fort, besnik e të fort Zot, dhe sa vazhdojnë do të rrëmë emri të tënë të shenjë, për para Zot, për para botë Zot, e që kur të mos të lëkundemi Zot, në emrin të në Zot, të mbahemi Zot, për ditë Zot, të lutemi Zot, haleluja Zot, kur Zot, kur ne të lëkundemi Zot, ne Zot të bindemi ty Zot, Zotit tonë, dhe për ulemi Zot para teje, gjërat e mira, kanë për të ardhur, bekimet, favoret, dhuratat dhe të mirat qëllore, ne presim Zot gjithmonë Perëndi nga ty. Gjithçka të mirë Zot e ke vetëm ti Zot.
Çdo gjë e keq e Perëndi, shpore Zot nga ne. Ne nuk duam gjërat e këqija Zot. Ne nuk duam gjërat e liga Perëndi. Ne nuk duam gjërat që Satani mundohet të futet ke ne Perëndi. Ne i themi larg shporu në emër të Jezus Krishtit. Ne i themi shporu tani dhe për jetë. Amen. Lavdia i qoftë atij. Haleluja. Lavdi emrit tonë Zot. Lavdi emrit tonë në jetë të jetëve, në shekuj të shekujve. Nuk e di ka më lutje, Zot Perëndi, unë i bekoj të gjithë motrat dhe vlezit që morën pjesë në këtë moment Perëndi, paqen dhe hirin tënë Zot e duan të gjithë Perëndi. Zot Perëndi, vim para teje Perëndi, e jote është mbretëria Lavdia Zot. Për mbretërinë tënde Zot, për mbretërinë tënde Perëndia ime i shenjtë. E jotja është mbretëria, Zot. Zot Perëndi, falenderit për prezencën tënde, Zot, që ishë në këtë moment, Perëndi, të adurovëm ty, Perëndi, të ngrijem lavdin tënde, Zot, për lavdin tënde, Perëndi, për emrin tënde, Zot, për emrin tënde të bekuar, Zot, për emrin tënde të shenjë, Zot, për lavdin tënde, Zot, falenderit, Zot, që ne të kishim pranë prezencën tënde, Zot. Të adhurojmë ty Perëndi, të falenderojmë ty Perëndi, për gjithë se cilin që morën pjesë Zot, vlezrit dhe motra Zot, që morën pjesë në këtë moment Zot. Të adhurojmë ty Perëndi, e jotja është mbretëria Lavdia. Zot Perëndi, na e paqen tënde, dashurin tënde, mirësin tënde Perëndi, na beko Zot familjet, na beko burra Zot, fëmijët Perëndi, vlezër, motra, nipra mbesa, prindër Zot, të gjizot nga beko, Zot, të kojmë bekimet e tua, Perëndia, jo në shenjë. Beko nga Zot të ditë, nga beko Zot në shpirt, nga beko financa, Perëndi, gjdo gjë me bolok, Zot, ti ke me bolok, Perëndi, ti ke pa limit, Perëndi, të lutem, Perëndi, ne kemi hequr limitet, Zot, dhe gjdo gjë, Zot, e duam pa limit, Zot. Gjdo gjë dhurat është nga ty, Perëndi, ne e duam pa limit, Zot. Ti vetë nga i ke premtuar, Zot, dhe ne i duam premtimet e tua, Zot. Ne i mbajmë dhe i duam, Zot. Ty të qoftë lavdia, mbretëria, Zot. Të gjitha ata që kanë nevojë për shërim, Zot. Jepi shërim, Perëndi. Shëroj në shpirt, Zot. Bekoj, Zot. Shëroj, Zot. Shpall shërim, Zot, në shpirtat e tyre, në trupat e tyre, Perëndi. Të gjitha ata që kanë nevojë, Zot, për shërimin tënd. Ti je doktori jon, Zot. Ti je doktori jon, Perëndi. Ti je shëruesi, shëruesi pa lek, Zot, ti e fala, Zot, ti e ke shërim pa lek, Zot, çdo gjë në jep fala, Zot, të falenderoj, Zot, falemderi, Zot, të falemderi, Zot, për gjithë shka që ti banë. Bekimet e tua, Zot, me gjithë se cilin në çdo familje, Perëndi, bekimet e tua pa fund, Zot, në i bekime, Zot, dhe në themi, Zot, falemderi. Po dhe amen, kështu u bav, si çdo ti Zot të bajt vullnet i jot Zot, në emër të Jezus Krishtit, amen. Bekime, bekime dhe ju të gjithë bekime, nuk e di ka lutje ma. O, pas ka dhe motërë, motërë, mu të lutë për mua se jam shtëtëzam, për nuk ndihem një shumë e këputur e pa fuqishme të jenë një në shëndetë në në Zotë dhe ko me frimën të ndëmë. Po, motërë Amelia, do të bëjë dhe lutje më të ndëmë. Zotë Perëndi, që para te e Perëndi, para afronit të ndëmë të motërë Zotë. Ajo shtëtëzam Perëndi, shpal shërim në trupin e saj Zotë, të frytin Perëndi që ti i ke dhënë, Zot, ti i ke bekuar Perëndi, bekoje trupin e saj, Zot, dhe çdo sulm që futet në trupin e saj, Zot, unë e ndaloj në emër të Jezus Krishtit. E ndaloj në emër të Jezus Krishtit. Asnjë lloj problemi në shtatzaninë e saj. Bekimi e Jezus Krishtit nuk ka të drejtë ta rrëzoj njerin. Në emër të Jezus Krishtit, shpall bekime në këtë fëmijë, në këtë motër, shpall bekime pa fund, në emër të Jezus Krishtit, amen. Amen.
Amen. Ju bekoj të gjithë në emër të Jezus Krishtit. Zoti ju bekoft, ju, familje tuaja. Bekime pa fund dërtëshin si lumë në shpia tuaja, në shpirtra tuaja. Unë ju përshëndes, mua më bajti dhe ora, në emër të Jezus Krishtit, unë ju bekoj. Ju bekoj plot shëndet, harmoni, mirësin e Zotit. Ju bekoj. Ju takoshim herën tjetër. Zoti ju bekoft të gjithë. Amen.